Një porosi e qartë i erdhi Serbisë të Mërkurën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mesazhi thotë që ky shtet duhet të bëjë progres të vazhdueshëm drejt normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën nëpërmjet dialogut të lehtësuar nga BE-a. Është nën sekretarja amerikane e shtetit për diplomaci publike Liz Allen, e cila ja tha në sy presidentit serb Aleksandar Vučić qëndrimin e State Departamentit teksa qëndroi në Beograd në kuadër të një turneu diplomatik në Ballkanin Perëndimor. Niko Qiri bëri me dije pas këtij takimi se bisedoi me mysafirën për çështjet rajonale gjeopolitike, por edhe për nevojën që ai thotë se Serbia e ka për mbështetjen e SBA-ve teksa ecë drejt antarësimit në Bashkim Evropian. Vučić njoftoi se i tregoi Allenit edhe për ato që ky i quajti presione me të cilat po përballen qytetarët e vendit të tij dhe njoftoi se i luti Shtetet e Bashkuara ta shtojnë angazhimin e ta përdorin ndikimin e tyre në mënyrë që të ruhet stabiliteti dhe të krijohen parakushtet për bashkëpunim e hapa konkret për përparimin e rajonit të qytetarëve në drejtim të së ardhmës. Liz Allen do vijë edhe në Prishtinë, ku sipas njoftimit të Departamentit të Shtetit do të takojë presidentin Vjosa Osmani e kryeministrin Albin Kurti për të diskutuar mbështetjen e SBA-ve në rrugën e integrimeve euroatlantike, si dhe partneritetin me Kosovën për të kundërshtuar dezinformimin e huaj dhe ndikimin malinjë. Është paralajmëruar se ajo viziton edhe kampin ushtarak Notting Hill në Leposavić, ku pritet të takojë ushtarët e shtetit të saj që shërbejnë në KFOR, duke nënvizuar për kushtimin e SBA-ve për stabilitetin dhe sigurinë e rajonit.